Të përballesh me klimën, ta shohësh me kujdes teksa shkatërrohet dhe të mos të dridhet dora. Me këtë mesazh, Ambasada Suedeze solli në Berat ekspozitën mbi rëndësinë e mjedisit. 5 artistë suedezë sollën përmes karikaturave digjitale problemet e klimës dhe ndryshimet e saj në botë. Më pas artit të tyre u bashkuan dhe artistë nga vende të ndryshme të botës me këndvështrime të reja mbi atë se çfarë po ndodh me faktorët klimaterik, duke bërë thirrje për të nxitur reagimin e shoqërisë për sensibilizim mbi problemet aktuale të mjedisit. Ambasadori suedez Patrik Svensson vlerësoi se çështjet e mjedisit na përkasin të gjithëve. Climate and environmental issues is a concern for all. Flasim për klimën dhe çështjet e nxehta që janë rrjedhore saj, kuptojmë se nuk i përkasin vetëm një shteti, por të gjithë globit. Gjithë përfshirja na ka sjellë në Berat, ku shohim me rëndësi sensibilizimin e qytetarëve. Përmes karikaturës digjitale, artistët përpiqen të tregojnë se çdo kush mund të jap një kontribut, sado modest, në mbrojtje të mjedisit. Në veprat e ekspozuara në mjediset e Eduart Lear Galeri, u paraqiten vepra me këndvështrime të ndryshme, se si klima po ndikon në natyrë, mjedisi si po dëmtohet dhe si po arrin dora e njeriu të shkatërrojë gjithçka që natyrshëm trashëgoi.